Dhe sot zhvilluam një tuturim monitorimi bashkë me kolegët e Guardia di Finanza, kryesisht zona veriore e vendit. Pjesëmarrja në këtë fluturim nuk ishte thjesht për t'i falendëruar kolegët italianë që punojnë për të na mbështetur në luftën kundër kultivimit të kanabisit, por për t'i treguar gjithë mbështetjen e policisë shtetit, vendosmërinë time personale si drejtori i përgjithshëm policisë shtetit, po ashtu edhe gjithë efektivave që kanë lidhur me goditjen e problematikës të kultivimit të kanabisit. Falenderoj pasi kolegët e Guardia di Finanza, si ekipazhi i helikopterit, ashtu dhe kolegët e tjerë që monitorojnë nga qendra e kontrollit të gjitha fluturimet dhe vendodhjet e vendeve të dyshuara si pjesë e kultivimit kanabisit. Janë një skuadër profesionistësh dhe për këtë unë falenderoj kolegët e Interforce, drejtorin e përgjithshëm të policisë italiane dhe Ministrinë e Brendshme italiane, e cila na ka ofruar këtë mundësi për të lokalizuar me teknologji më të fundit që mjeti fluturues helikopteri që ne kemi pas shpine mban me vete. Dua të siguroj të gjithë punojësit e policisë shtetit që do të kenë mbështetjen time personale lidhur me luftën kundër kultivimit të kanabisit dhe çdo lloj palishmërie tjetër në vendin tonë. E i përgëzoj dhe i falenderoj për gjithë punën që ata bëjnë terren, është punë jo e lehtë të gjurmosh dhe të lokalizosh çdo pim kanabisi e mbjell në terrenet më të thyra të vendit tonë. Siguroj që policia shtetit është vendosur me tolerancë zero kundër fenomenit apo problematikës së kultivimit të kanabisit dhe do të vazhdojmë, siç e kemi nisur këtë vit pak më herët nga vitet e kaluara, për të identifikuar çdo vend përgatitje për kultivimin e kanabisit dhe shkatrimin dhe azgjësimin e çdo bime që në fazën fillestare të saj në mbjelljen në terren. Ringrazio il direttore per la stima nei confronti dell'Italia e della Guardia di Finanza. Ovviamente assicuriamo il massimo impegno per lo svolgimento di questa importantissima attività sul territorio albanese. Lajmi më i shpejt në celularin tënd.